Nesër ekipi i Tiranës do të përballet në ndeshjen e parë në Champions. Ekipi tashmë ndodhet në Luksemburg dhe bashkë me të është dhe gazetari ynë Endi Tufa. Lidhemi direkt Endi për shëndetjet cilat janë pritshmëritë e skuadrës Bardeblu për sfidën e nesërme. Përshëndetje Ardi, përshëndetje Monika, jemi këtu në stadionin ku do të zhvillohet dhe mbrëmjen e nesër me ndeshja e parë e Tiranës në Champions League mes skuadrës vendase të Tutelanshit dhe skuadrës kampione të Shqipërisë në një stadion siç e shihni relativisht modest për një skuadër e cila ka një buxhet rreth 15 milionë euro, por që gjithsesi mbeten ata favoritë. Kujtojmë që Tirana në vitin 2015 pikërisht në këtë stadium ka arritur të marrë një barazim 0-0 për të fituar ndeshjen e kthimit me një skuadër tjetër nga Luksemburgu dhe për të siguruar më pas kualifikimin me fitoren 2-0 në Tiranë. Pastaj mbetet për të parë se si do të jetë ndeshja e mbrëmjes nesër rreth orës 18:30. Dhe do të zhvillohet ndeshja me Tutelanshit dhe Tiranës. Atmosfera është mjaft e mirë tek skuadra Bardeblu. Ekziston një entuziazëm brenda ekipit, por që mbetet për të parë sepse ka pak informacion për skuadrën kundërshtare të saj edhe në komunikimet që kanë patur me stafin teknik të skuadrës Bardeblu, deklarojnë se janë disi të paqartë për atë çka i pret për skuadrën kundërshtare. Gjithsesi, atmosfera mbetet shumë e mirë dhe pritshmëritë janë të larta për skuadrën e Tiranës për të marrë një rezultat relativisht pozitiv këtu dhe më pas më 12 korik do të jetë ndeshja e kthimit pikërisht në stadiumin e Albania. Siç e dini, pas me po zhvillohet seanca e fundit servitor, një seancë relativisht e lehtë për të pozon dhe shumë indikacione ndaj kundërshtarëve. Kjo janë pak a shumë të dhënat e fundit, një ditë përpara ndeshjes të parë të Tiranës në Champions League pikërisht me skuadrën Tutelanshit këtu nga Luksemburgu.